kam qenë frymëzim edhe për Adem Jasharin, edhe për Hamzën, me Rifat Jasharin, njihem që në vitin 1982. Une jam rrit me dashuri, kam qenë frymëzim i fshatit tim, sepse kam qenë i pari njeri që kam rënë në burg të 81-shën. Edhe muj me thonë edhe kam qenë frymëzim, tash menoj njerëzit që po du me u lavdrune, por nuk ka kur lavdrimi edhe për Adem Jasharin, edhe për Hamzën, edhe për të gjithë njerëzit e regjionit të Skënderajt, sepse unë me Bacin Rifat, me Rifat Jasharin, njihem që në vitin 1982. Kur e marratis pastaj, në Vjen, të 82-tën prej Vjen e kam shku në München, e kum taku Bacin Rifat, që gjithmonë e kam thonë çdo intervistë që motori kryesor i familjes Jashari është Rifat Jashari. Kështu që na brim lidh gjithçka, dojt në Laush, edhe Adem Jashari ka pos nonën prej Laushës. Gjithçka e mirë, gjithçka me vlerë dhe fshati im më ka dhënë dashuri. Unë jam rrit me Qingja, jam rrit me Qanin, me Macën. Kur jam ko fëmijë, i kam dhënë Qanit çaj me pi prej gotës time. Domethënë, dhe mbi gjitha jam rrit me 5 motra. Aq shumë kom marr dashuri si fëmijë prej dajve, prej tezëve, prej motrave, prej fshatit, dhe kjo është arsyeja pse unë ose di me dhon shumë dashuri, di me dash dikan për mosat e Qanit, ose të Kalit, se kur jam pranu në Radio Televizion Suedis, edhe më ka thonë shefja, pse mendon që do bosh gazetari mirë? Kam thënë se kam shikimin edhe nuhatjen e Qanit, e kam njerëzillekun e Kalit, që Kali kur njet nuk të shkel murdzu për para ti. Kështu që dashurinë e kam dhurat prej Zotit edhe kafshëve, edhe gjyshes time, e cila gjyshja ime po të kisha në atë kohë magnetofon për ta regjistru, me siguri do ishte një Astrid Lindgren shqiptare. Ka ditë mbi 100 pralla. Se po ta lexosh Astrid Lindgren, dhe më thonë aja krejt rrëfimet librat e saj për fëmijë ka të bazuara në këto rrëfimet e pralla. Kështu që fshatim ka dhënë gjithçka.